Përfajdëm katët tonë. Për fejhëm, kjetët gjithë pushtetëshëm, dhe ju bëllë dhe zërë motra, se kam katë nëma shumë, me mëndime, me fjarë, me vepra dhe me lëshime, për fajin tim, për fajin tim, për matë madhin fajin tim, randaj për porositëm së lëmës marinë, gjithmonë virgjët, të gjithë engjëve, shenjtërve, dhe ju be oblezër dhe motra, që të lutëni për mua, Zotit thyrë tonë. Hyjë gjithë për shtëshën pasë mshirë për ne, ne i falë të mkate tonë, dhe në për cjellë dhe tjetët se pasosën. Amen. O Zot ki mshirë. O Zot ki mshirë. O Krisht ki mshirë. O Krisht ki mshirë. O Zot ki mshirë. O Zot ki mshirë. Të lutemi. O hyj ki deshe që nësaj të birësimit të jemi të bitë e dritës. Mos le jo kur të në zotëroj erësira gabimit, përbëj të jemi për herë të shëndritur me shkelqimin e të së vërtetë e sate. Në për Zotin në tonë, Jezu Krishtin, birin tënë që me ty jetë në mbretëran, në bashkim me shpirtin shenjt ty, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Lecim prej librit të Amosit profet. Dëgjoni këtu ju, që e shtyp një skamnorin, që shfrytëzoni nevojtarët e vendit, ju që thoni, kur po kalon me hëna e re, të mund të shesim madrat, edhe shtuna e të mund të shesim grur. Të zvogloj masën e të shtojmë siklin, të përdorim peshorët e rrenshme, për t'i blerë skamnorët me para, të vëbektin me një palë këpuc, t'i shesim edhe të hedhat e grurit. E do të ndodh atë dit, pjala e Zotit. Do të bëj djeli të përëndoj në mes dit. Në pik të ditës do të bëj të erësohët toka. Festat tuaja do të shëndrohën në paj. Krejt këngët tuaja në vajtime. Me grathore do të vesh çdo bi. Tullace do të bëj çdo kokë. Në vaj krejt vendin do të shëndroj si në vajtim të djalit të dëshirit. Ditët e fundit, ditë hidërimi. Ja, po vinë ditët, është fjala e Zotit, kur mbi vend do të qoj urin, jo uri buke e etje uji, por të dëgjimit të fjales e Zotit. Do të enden pri detit në det, pri periut në lindje, do të peshkohen duke kërkuar fjalën e Zotit e s'do ta gjenë. Pjala e Zotit. Falenderojmë hyjin. Pjala jote, o Zot, është vërteta dhe jeta. Pjala jote, o Zot, është vërteta dhe jeta. Lumë kush imban dëshmit e tia, që e kërkon me gjithë zemër, të kërkoj me gjithë fuqin e shpirtit tim, mos lejo të shmangem urdrimeve të tua. Pjala jote, o Zot, është e vërteta dhe jeta. Zili im po më shkrin,
kur shoh se armiqtë mi e kanë harruar fjalët e tua, e kam zgjedhur udhën e së vërtetës, në zemër i kam urdhrimet e tua. Fjala jote, o Zot, është vërteta dhe jeta. Ma dëgjo zërin si pas mëshirës sate, o Zot, e bëj të jetoj si pas gjyqit tënd, kur mos i heq prej goje si me fjalën e së vërtetës, sepse kam besim në gjyqet e tu. Fjala jote, o Zot, është vërteta dhe jeta. Alleluja. Shpirtin e dijes që të mund ta kuptoni shpresën e madhe të thirrjes sonë. Amen, aleluja, amen, aleluja, amen, aleluja. Zoti qoft me ju. Dhe me shpirtin tënd. Leximi i Ungjillit shajt sipas Mateut. Lëmëtori të qovë, në atë kohë, Jezusi si shkoj prej andej, pani njëri që quhej Matej, ndenjur në doganë. Jezusi tha, e jam pas meje, a ju ngrit dhe shkoj pas ti. Dhe kur më vonë, Jezusi ullë në tryez në shtëpi, që se a bën shumë të agramble dhe se mkatar, dhe ullë në tryez bashkë me Jezusi në mëndzënësit e ti. Farizen kër e panë këtë, i pyëtën nëzënësit e ti. Pse mësusi juaj hap buk me tagra mbledhës e me mkatar? Jezusi kur i dëgjoj, ju përgjigj. Mjeku nuk u duhet të shëndoshve, por të smurve. Shkoni e mësoni qka do të thot me pëlqen me shira e jo flia, sepse unë nuk erdha të ftoj të drejtet, por mkataret. Fjala e Zotit. Lëndit i o Krisht. Kjo fletë o Krishti, në ratë parë ledzu se të ungjilit, duhet të jarëroj ditë lindjen sot. Se dhe njërëve qamë të të mejsh dhe të lutëm i për te. Ledzu se ungjilit. E se dyte, dëshiroj të falenderoj Zotin edhe për këtë javë të cënë në kemi kaluën punë. E shpresoj që nuk është ajo javë e që i përshtatët të mejtave që i nëzjedhën pa Amosi profet se si banin në kohën e të kalume, po që ne me zelë, me dashuri, me përkushtim dhe me një angazhim të veçantë e kryemi detyrat dhe përgjithësit, sur kemi thonë para disa ditëve kur kishëm beshën të të bashku në festën e Shën Palit dhe Shën Pjetrit. Në pjesën e Ungjillit kemi zgjedhjen e një apostolli dhe Mateu ishte një tagramblavës. Tagramblavësit ishin njerëzit ndoshta më të urryer nga populli, sepse mbledhte taksat. E taksat ishkonin qeveritarëve. Edhe jo qeveritarëve të popullit të zgjedhur, por qeveritarëve të Romës. Këndej, kur Jezusi ishte me ta, e duke qenë që Mateu i kishte të ngjeshëm se vetja shumë shokë të tjerë, ata u mbledhën për ta marrë darkë. Dhe akuza që ngritej kundër Krishtit ishte, pse ky mësuesi juaj hanë me mkatarë. Edhe kjo akuzë Krishtit i është ngrit disa e nga ata që janë quajtën farizej, mësues të ligjit, edhe skrib, e shumë struktura tjera të kohës së Krishtit. Sepse ai paraqitej si Mesij, e rrëndëm në mkatarë. E Jezusi
e Gjani Përgjigje, shumë thjesht dhe krejt binëse. Mjeku, ju nevojitët të smurve. Nëse Krishti pra shpëtimtar, nëse Krishti është ai cili falë mëkatet, atyre mëkatarët i bashkan për të këthyje, për të pendue e për të shërue. Dhe zërë dhe modra farë të dashton. Ju miqët e mi dhe bashkëpunëtorë të kësaj kishe këtu. Ne shpesherë cilëmi si të smut. E kemi nevoj për dashurinë e Krishtit që të nëshëroj. Sepse që e kam thonë në lërën tjetër, likështia, njerëzore, mëkati dhe mosveprimi i ynë ose neglizhenca i ynë në ven për para nevojës së madhe për Zotin, për Jezusin, për mjekun e shpirtit tonë që të nashëroj të gjitha varët e shpirtit tonë. Ashtu që ne, kur të shofim me njëri tjetëri në sy, të mund të jashofim me zemrën. Ashtu që ne, kur të shofim me njëri tjetëri në sy, të mund të shofim me zemrën tonë që ka falën e që është bajtuar. Ashtu që kur të shofim me njëri tjetëri në sy, mës të shofim me simkat në orë, si e që ka gabuar, si e të grëmblatë sigur Mateun, po të shofëm në njëri tjetërin, sigurat që më ka dhuru e Zote. Që ka zxedhen, e ka pastruen, e ka batë shenjt dhe ka vun kish për të hynë procesin e shetrimit. Të shofëm i pra njëri tjetërin në sy. Dhe në duke e këqyrë njëri tjetërin në sy, tja zbëllujnë bukurin e shpirtit. Sepse duke zbulune në tjetër në bukurin e shpirtit, ne e njofemi pasaj bukurin e shpirtit tonë. Qishme për atë të ju të gjithë pushtetëshëm. Zotë e pranohë frimë për e njërë dhe të tua, a e shënë arë përndere lafdi të emrit të ti, si edhe për dovinë tonë, e të mba kishës të ti të shajtë. O hy, ti dhe pranë me anën e sakramenteve të tua, bëj po të lutemi, që shërbesa jonë të jetë e denjë për këtë flitë shajtë, në për Krishtin Zotën tonë. Amen. Zotë i qofë me ju. Dhe me shpirtin tonë. Të lartësojmë semrat. I kemi të zotit. Falëndërojmë Zotën hyun tonë. Êshtë punë e dhejnë dhe e drejtë.
Për një menë është po në dajnë dhe e drejtë është dhe tyre jona dhe bërëm shpëtimi. Të falenderojmë gjithmonë e gjithkonë ty, o Zotë, atë shenjë ty i gjithë pushtetëshëm dhe jam shuar. Ti që kryove njerëzimin e përbirin të tënë të dashtun, ashtu në për të në mirësin tënë dhe të madhe e kjeri për tri. Prandaj me të drejtë të shërbejnë të gjithë krijesat, të adhurojnë të gjithë shëlbumit dhe një zemrë të bekojnë të gjithë shejtinit e tu. Edhe ne të lavdërojmë bashkë me të gjithë engjujt, duke thënë pa përshim. Shajt, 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 për Zoti ju i gjithësis, qeli e toka janë plot me lavdin të ne, Hosana në lartësi qëllore, bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit, Hosana në lartësi qëllore. Më të vërtet, jeshajt e Zotë bërimi gjdo shetnije, ty pra po të lutëm i shëndroj të adorata me hirë në shpirtit tanë, që të bënë për ne korpi e gjaku i Zotit tonë, Jezu Krishtë. A i kur unë të rishë vërënon të mëndimet, mori bukën të falenderoj, e theu, u adhanë zanë së vërët dhe tha, merëni e hanët e gjithë për i këti, kjo është korpi që do të blijohet për ju. Po ashtu, pas e u krye darka, mori edhe kelkun për sërit, falenderoj, u adhan zansve vërë dhe tha, merëni e pini të gjithë prej ti, kjo është kelku i qakutim, i beslidhe së rej dhe të amëshuar, që të dërdhët për ju e për shumë njefës për fajën e mkatët, bëni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fesë. Kumtojmë dekën tënde, o Zot, shpallim çarjen tënde, dhe presim ardhmën tënde me lumturi. Prandaj, Zot, duke përkujtuar vdekjen në ngjalljen e birit tënd, po të kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para Teje e të shërbejmë Ty. Po të lutemi me përvojtëri që shpirti i shenjtë në bashkojmë në trup të vetëm, të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e gjakun e Krisht. Le të bje në mend, o Zot, për kishën tënde, të shpërndarë në katër anët të botës, për sosën e dashuri, bashkë me papën tonë, Franceskun, me i peshqvin tonë këtu të pranishëm dodën, dhe me gjithë klerin tënde. Le të bje në mend edhe për vlezë rritane motra tona të cilit pushuan me shpresë të ngjallis, edhe për të gjitha ta që vdicë në mëshirën tënde, prane edhe ta në dritën e fityrës ate. Po të lutemi, ki mëshirë edhe për ne të gjithë, që të bahemi pjestanit e në pasosër, me Mari Virgjër Hylinse, me Shën Jozefin Fatin e saj, me shejtrit apostit me të gjithë shejtrit, që gjithëherë të pëlqyen, që të madhrojmë dhe të lëvdojmë në Prezu Krishtin, birin tënë. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin ty, a ty i gjithë përshtetëshëm, në bashkim me shpirit në shenjë, të qoshtë do në derë në rabdi për të gjithë shekullit të shekullive. Amen. E tani, të me gjithë zbashku. A ty, që je në qiell, që shejtërot të emrit, armë rëvnia jote, u bavo zvejsa jote, si në qiell ashtu në tokë, bukën tonë të përdiqme, na i jepësër, na i falë faje tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lehe të bimë në të ndim, për në angjeron nga i kishë. Në liro për të lutëm i o Zot për i gjithat këshijave, dhe për mirësin të ndën e paqen e ditë tonë. E në sajtë mshirësate, do të liromi për gjithë morë prej mkatit, e do të jemë sigur për gjithë të rubolimi duke pritur shpresin e lume, ardhe në shpedimtare tonë Jezu Krishtit. Ti, o Zot, je brat, ti je gjithë shtetëshëm, ti je lumë të shmërshëm. O Zot, Jezu Krishtu, këta në apostëve të tu, për i lë paqen, për i lë paqen time.
mos e shikëm katë tonë, për fin e kishe sakt. E pia saj se pa zonë lejse sakt e pa qa dhe bashkim, të që e të në mbërëtërën në shekujt e shekujve. Amen. Pa qa e zote që operar me juve. Dhe me shpirtin tënë. Dhe japë me njerë i tjetër që në pasës dhe pajti. Pa që më të dhe Ti që i shlyen me katët e botës, ti më shlyen për ne. O shenjë i kvijë, ti që i shlyen me katët e botës, ti më shlyen për ne. O shenjë i kvijë, ti që i shlyen me katët e botës, jepna neve pashtën. Ja qenë që hiot, ja i që ishlin më katët e botës, lëmë të ta cëltin të grishën e të vejtë dhe në qenqë. O Zotë, unë nuk jam i dhej, që të marë pjesën me të vjesën të në, por thuaj një fjallë të vetme dhe shpirti im do së shëro. Në përthrif në jetë për të lutemi, o Zotë flia hinore që të gushtuam dhe e marëm, kështu që të bashkuar për herë me ty në dashuri, të japim frytët të qëndrueshme për amshem në për Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti qof me ju. Dhe me shpirtin tanë. Ju bekoft e rujtë ju i që të pështeqëm, ati bire dhe shpirt e shajtë. Amen. Erlët e në Zotë ju falizaj së mëri. Ajo, Zotë, për vëtë ju të shpirë që shajtë. Të valjemi, Mari, hirë pletë e Zotë, me ty beku, jemi gjitha gratë e beku, më shpërët e barku të në Jezusi. Shajtë një alë Mari, në najtë e në Zotë, lëdo për nejmë katarët, ta shënë fillë të vdekje sonë. Amen. Që shërptoria e të në Zotë. U bëtë mi mua si është një alë ajote. Të falemi Mari, herë plëte Zote, me ty beku jemi që ta gratë, beku më shpërti barku të ndë Jezusë. Shajtja Mari, në najtë në Zotë, lëdo për me më katarët, ta shë në fillë të dhejtje sonë. Amen.
Fjala të në Zotë Banieri. E banoj në dërmi. Të valim e mari herë plate, Zotë, me ty beku jemi që ta gratë, beku më shpët e barku të ndi Jezus. Shajtja Marina, në të në Zotë, lëto për ne në katarit, tashën me filë të vdekje sonë. Amen. Lëto për ne o shetë në shmija në natë në Zotë. Të bëjmë të drejmë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi, hirin tënë, po të lutemi, o Zotë, me ndjeson të kaja, që si kur se prej e të lëntarë, njëllëtëm të mishruar të biritën Jezu Krishtit, në përmundim e Krishtit i, të jam rrinë këmë të rishë dhe në gjallënit, për të njështin Zotin tonë. Amen. Lavdiatit e të birit e të shpirët e qenit. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e të birit e të shpirët e qenit. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e të birit e të shpirët e qenit. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. E pjo zëtë poshimin e pasosën. Jështë në dikrita parë. Përshoshën pacha. Amen. Shkojmë në pacha. Falem të rojmë gjin. Në Jezu, dhe për në qitë dike.